Miqtë mi, ju përshëndes. Është në fakt kënaqësi e madhe të flasim sot për personalitetet e këtij vendi, të cilët meritojnë të shuhen dhe meritojnë të kenë mirënjohje dhe vëmendje. Në fakt bëhet fjalë për misionin diplomatik për paqe dhe zhvillim dhe ne do të flasim se çfarë ka në themele gjithë kjo, pa diskutim si filozofi e nisur këtu në Amerikën e Hershme, zhvilluar më pas në shumë vende të botës dhe fokusohemi sot kryesisht në Ballkan, por dhe në Shqipëri. Kam të ftuar zotin Shefki Hysa, përfaqësues i misionit diplomatik për paqe dhe zhvillim. Jemi në fakt në zyrën e Zotit Shefki dhe jo pa qëllim jemi vendosur në këmbë për bri këtyre flamujve. Faleminderit që na pritët. Faleminderit edhe juve për intervistën. Mersi. Është kënaqësi e dyanshme. Ju doni të dini rreth veprimtarisë së misionit diplomatik për paqe dhe zhvillim në Ballkan dhe në Shqipëri veçanërisht. Misioni diplomatik për paqe dhe zhvillim është përvojë e shumë personaliteteve botërore, duke filluar me Gandhin e madh, i cili me filozofinë e vet frymëzoi shumë lider të botës moderne për të ndihmuar zhvillimin e paqes në shumë vende të botës. Ky mision është ideuar fillimisht nga ish generali i luftës ditë botërore Eisenhower, i cili në vitet 52-60 ishte edhe një nga presidentët më të shquar amerikan të pas luftës ditë botërore. Eisenhower, me termin Peace and Prosperity, paqe dhe zhvillim, fitoi jo vetëm presidencën e vet, por me këtë term ai ndihmoi shumë vendet në zhvillim. Peace and Prosperity Silvizi më vonë mori edhe OKB-ja, Organizata e Kombeve të Bashkuara, në misionet e veta paqëruese. Misioni ynë, paqe dhe zhvillim, ose diplomatic mission Peace and Prosperity, siç përdoret në termat anglisht, original, sot vepron në shumë vende të botës, duke filluar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Afrikë, në Indi, përgjithsisht në vende në zhvillim, por tashmë është prej disa vitesh instaluar edhe në Ballkan. Na vjen mirë këtë. Edhe unë ndihem nderuar veçanërisht për respektin e televizionit tuaj. Ky mision vepron edhe në Shqipëri. Është një mision që ka përgjithsisht dy detyra kryesore, përveç objektiva të shumta. Objektivi kryesor është imazhi i mirë i vendeve në zhvillim në raport me vendet e qytetëruara. Që të ketë imazh të mirë për një vend në zhvillim, siç janë vendet e Ballkanit ose siç është Shqipëria, në radhë parë duhet që të nderosh, të respektosh personalitetet e këtyre vendeve. Përfaqësinë kulturore apo jo? Pikërisht, duke filluar me kulturën e këtyre vendeve, me traditat, me politikën, me demokracinë, me legjislacionin e tyre e me radhë. Gjitha vlerat demokratike të një kombi, pra, janë si thua objekt i punës së këtij misioni. Konkretisht, duke parë që Ballkani ka qenë vend me probleme, një rajon i trazuar, duket sikur në sytë e botës ka sjell vetëm probleme, ka sjell vetëm nacionalizëm e luftra, por nuk është e vërtetë kështu. Konkretisht, ne në bashkëpunim me shumë figura të tjera amerikane dhe të botës, figura që kanë përpunuar për paqen, kemi punuar për ta instaluar këtë mision në Ballkan, duke filluar me Kosovën, Maqedoninë, Malin e Zi dhe veçanërisht në Shqipëri. Vështirishte të merri një mision, do të thënë një filozofi vlerësimi për personalitetet e shjuara nga një vend me demokraci shumë shekullore, duhet thënë, si Amerika, dhe ta përçonit në vendet, le themi ku demokracia dhe zhvillimi shkon me hapa pak më të ngadalta, apo ishte pikrisht e kundërta, dëshira e madhe për të treguar veten që ju pritën mirë. Nuk është aq e thjeshtë në dukje. Problemi është që vendet të tilla si Ballkani nuk kanë nxjerrë vetëm probleme, por kanë pasur edhe figura të shquara. Dhe nisu pikërisht nga ato figura të shquara, duke filluar me figurën e ish presidentit Ibrahim Rugova, që është cilësuar në botë si Gandhi i Ballkanit, po ashtu edhe me figura të tilla si Pietro Armunori, që është cilësuar Mandela i Shqipërisë dhe i Ballkanit, e ne e kemi filluar duke vlerësuar këto figura dhe figura të tjera analoga, duke i thënë OKB-s dhe gjithë organizmave paqëruese të botës që Ballkani nuk ka sjell vetëm luftra, nuk ka sjell vetëm antivlera, po ka sjell edhe vlera. Dhe realisht vlera të tilla si Ibrahim Rugova, që përmendëm, Pietro Armunori dhe figura të tjera të shquara na nderojnë sot në botë. Ne fillimisht për t'i thënë botës që jemi një mision që
punojmë realisht në Ballkan, botuam dy libra, një në variantin shqip dhe në variantin anglisht, duke zgjedhur 10 misionar paqeje nga Ballkani dhe me këto 10 misionar paqeje ne i tham botës që Ballkani dhe veçanërisht Shqipëria si vend që ka ofruar gjithmonë paqe në Ballkan ka vlera të mëdha për botën dhe i mëson shumë botës. Në këtë libër janë përfshirë midis të tjerash, siç përmenda figura e Ibrahim Rugovës, e Pjetër Arnorit, janë përmendur dy figura të Çamëris, Shpëtimi Drizi dhe Tahir Muedini, si faktor sot paqe, ndikues për paqe në Ballkan. Janë përmendur edhe disa figura të tjera të kulturës shqiptare dhe kulturës ballkanike. Ka disa kritere në bazë të cilëve vlerësohen figurat caktuara apo jo, pa çka se historia në rastin e Zotit Rugova dhe Erbnori ka treguar pa diskutim vlerat e rëzakonshme në kontributin e paqes dhe prosperitetit, flasim në vazhdimësi? Pa tjetër. Misioni duke pasur vetë figura të mëdha si që përmenda, si Eisenhower, figura si Kennedy i madh, figura si ambasadori amerikan Richard Holbrooke, i cili është edhe iniciatori kryesor i themelimit të këtij misioni në Ballkan. Ne patjetër që edhe figurat e tjera do të zgjedhim analoge, të shkuar, domethënë figura që janë të rangut të personaliteteve botërore, jo thjesht figura lokale. Konkretisht ju duhet ta dini që Richard Holbrooke vetë kuptohet me porosinë e ish presidentit Clinton, ka punuar jashtëzakonisht në Ballkan dhe është si thua performuesi i Ballkanit modern. Shumë shtete që shkputur nga ish Jugosllavia janë shkputur radhë parë në punën dhe ndikimin e tij si negociator paqe për Ballkanin. Rolin më të madh që ka Richard Holbrooke në Ballkan dhe sidomos për Kosovën është si thua negocimi për të goditur me forcën e NATO-s makinën luftarake serbe të Miloševićit dhe ndikoi të ndërpritej shpejt kjo luftë që të mos kishte sjellë shumë dëme në Ballkan. Është si thua realizatori i çlirimit dhe i pavarësisë së Kosovës. Prandaj është një figurë që duhet nderuar shumë nga shqiptarët. Dhe duke pasur modelin e figura të tilla si Richard Holbrooke, kemi zgjedhur në terren sot edhe figura të paqes, që kanë ecur me hapa në shërbim të vendeve të tyre, por edhe në shërbim të paqes globale. Figurat të tilla i nderojnë jo vetëm vendin nga dalin, por janë si thuash edhe ura lidhse midis komuniteteve botërore që punojnë për paqe. Prej sa kohë është operon në Ky mision operon në Shqipëri prej 5 vjetësh. Jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Ballkan, sepse i kemi të ndërlidhura veprimtaritë. Konkretisht, nga veprimtaritë që kemi bërë në Shqipëri, janë veprimtaritë që kemi bërë ne si mision, janë edhe veprimtaritë që kemi bërë në bashkëpunim me Akademinë Botërore të Paqes, Akademi e OKB-s, që drejtohet nga një nga figurat më të shquara, që ka rreth 30 e ca vite që punon për paqe, doktor Madhu Krishan, që bën pjesë edhe në familjen e Gandit. Ai sot dhe prej shumë kohësh përcjell filozofinë e Gandit në për botë, por duke qenë edhe si njëri që është bekuar nga Nën Tereza, e cila dihet që aktivitetin më të ka zhvilluar në Indi, ka një lloj detyrimi moral që t'ia kthejë atë bekim që i ka dhënë ajo, duke punuar edhe ai bashkë me ne në vendet e Ballkanit. Kështu nëpërmjet Akademisë së Paqes, që është institucioni ynë analog, ne kemi nderuar me disa doktoratura të langut lartë, doktoratura honoris causa, disa personalitete në Shqipëri dhe në Ballkan. Në Shqipëri konkretisht kemi filluar me një figurë të politikës shqiptare, që është Ilir Meta, është nderuar para 3 vjetësh nga neve. Ishte një moment që ai ka negociuar për zgjedhjen e presidentit në një kohë që politika shqiptare ishte në krizë. Kemi lauruar figura të tjera si Baftiar Zeqaj, kryetari i Bashkisë Firit, që për mua mendoj se është një nga bashkiakët model dhe për faktin sepse ka punuar më shumë për komunitetet. I ka ofruar ato komunitete, ka ofruar kulturën, shumë herë aktivitete që duke të zhvilloheshin në Tiranë janë zhvilluar në Fir, ka ndihmuar njerëzit në nevojë, organizmat që menaxhojnë situatat e njerëzve në nevojë, kanë ndihmuar për sportin, kanë ndihmuar veçanërisht për botimet e librave, vënien skenë të
aktivitete ndryshme kulturore etj. Politika sociale ka qenë shumë të domosdoshme apo jo? Ka ndjekur vërtet politika sociale në dobi të komuniteteve në nevojë. Dhe në shumë periferi të Firit, ku ka godina të vjetra, i ka shndruar në godina të reja me fondet të siguruara nga bota, nga donacione dhe me fondet bashkisë, duke krijuar mjedise për shtresat në nevojë. Pra, ky personalitet është vërtet një model, jo vetëm për Shqipërinë, por një model edhe për shumë personalitete tjera, lider të vendeve në zhvillim. Pra, është një, si thua, personalitet që ofron frymën e paqes në vendet e Ballkanit. Prandaj ne kemi zgjedhur si model dhe kemi liruar si misionar paqe, njëkohësisht edhe si doktor honoris causa të Akademisë së Paqes. Një vlerësim shumë i lartë dhe i merituar. Vërtet vlerësim i lartë dhe i merituar. Të tjerë personazhe do donin të dinim për sa i përket Shqipërisë? Për sa i përket Shqipërisë kemi edhe disa personalitete të tjera, duke filluar me një zonjë që është pa libri mund ta shumë më vonë, por kemi është një zonjë që ka qenë deri tash vonë drejtoresh e qendrës shëndetësore të Tiranës, Liliana Ramasaço. Është vërtet një zonjë model, jo vetëm mjekë e mirë që ka ndihmuar, por edhe zonjë institucionale që ka sjell vlera në institucionet dhe në drejtim. Edhe këtë ne e nderuam si misionare paqe dhe njëkohësisht edhe për vlerat e saj dhe si doktoresh honoris causa. Zoti Isa, nga një herë ndodha ajo çka në fakt nuk na pëlqen fare, por ndodh që figurat që punojnë dhe janë të heshtura harrohen. Dhe më duket sikur tamam ky mision diplomatik vjen për t'i nxjerr nga harresa, apo jo? Kjo është shumë interesante. Megjithatë, si jeni njohur ju me punën e këtyre personaliteteve, le të themi, ka qenë një vëzhgim në teren, si procedohet konkretisht? Ne zakonisht i ndjekim personalitetet e tilla figura, jo vetëm në teren, por shfrytëzojmë edhe arkivat bibliotekës kombëtare, të zonë arkivit shtetërore etj. Për të nxjerr me punën e tyre dhe për të nxjerr figura analoge me figurat që sot janë figura të lauruara në botë. Ashtu. Konkretisht fjala vjen për mendimin tim, figura e Pietra Arnorit është një nga figurat më të shquara në Shqipëri dhe në Ballkan, megjithatë politika e ka lënë sot në harresë. Ishte jo vetëm politikan, por ishte një shkrimtar brillant për mua, me disa botime që ka sjell vërtet vlera në kulturën shqiptare dhe duhej vlerësuar. Dhe me një urësi vërtet dhe me mençuri të rrallë, pra ishte vërtet Mandela i Ballkanit, një njerëz që përcjellte frymën e Gandhit për mjedisin e acaruar shqiptar. Sa ndihmon kjo rikthimi i vlerave dhe patjetër shpërfaqja në botë e një pamje tjetër të asaj çka ne jemi, por që nuk duket shumë. Shiko, kam parasysh termin që bota shpesh nuk ka heronjë dhe sajon heronjë. Ka shtete, ndoshta edhe fqinjë tanë, që nuk kanë heronjë dhe mundohen të sajojnë heronjë. Ne realisht kemi heronjë. Dhe nuk po i tregojmë vlerat e tyre. Ne, me figura si Pietra Arnori, nuk turprojmë asnjëherë në botë. Përkundrazi, sot në arkivat e Komitetit Evropian ekziston emri i tij dhe ndrin emri i tij lart vepra e tij. Në Shqipëri është harruar. Atëherë, pse ne të mos e risjellim në qendrën e vëmendjes opinionin shqiptar dhe të opinionin ballkanik? Pra, kështu nderojmë veten, nderojmë kombin, nuk merremi me frymën për çështje të politikave. Ne thjesht merremi me vlerat e kombit, ai është një vlerë kombëtare. Dhe figurat të kësaj natyre që ne përmendëm janë vërtet vlera kombëtare, pavarësisht se për momentin politika i ka harruar. Do vinë periudha të mëvonshme pas 15, 20 edhe 50 vjetësh që këto figura do të rivlerësohen edhe vetë nga kombi të cilit i përkasin. Por ne për momentin bëjmë tonën, domethënë kemi një lloj detyrimi moral në frymën e Gandhit të madh që të punojmë për vendet në zhvillim, për të përmirësuar imazhin e tyre në raport me diplomacinë amerikane, me politikat dhe me demokracinë amerikane që mendohet si diplomacia dhe politika model në botë. Mirë, ne kemi parë dhe foton e Ban Ki-moonit, apo jo? Sekretarit përgjithshëm të OKB, patjetër. Çka do thotë që merr një karakter kaq zyrtar dhe ne duhet jemi kaq të kujdesshëm, mendoj, në dhënien e vlerave personaliteteve të caktuara, jo se janë pak, për të mos thënë që janë shumë. Megjithatë, cili është reagimi i misionit diplomatik MM, le të themi, në momentin kur prezantohen këto figura? Ka një lloj akreditimi apo merren të mirëqenia nga ju? Misioni
është i akredituar në radhë parë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku është misioni MAM. Është misioni i akredituar në Kombet e Bashkuara. Është misioni i akredituar edhe në Komunitet Evropian. Ka marrëdhënie zyrtare me shumë organizma paqërujtës, duke filluar me organizma të tilla si Human Rights, me organizma të tjera që punojnë për paqen në botë, si dhe me organizma që ndihmojnë ekonomikisht vendet në zhvillim. Pra është një mision i konsoliduar që ka vlera, ju përmenda, si figura e Gandit, figura e Nën Terezës, figura e Mandelës, e Martin Luther Kingut, pra që kanë bërë epokë për paqen dhe zhvillimin në botë. Atëherë kanë ndryshuar sistemet, ka përmbysur në periudhat caktuara edhe lideret e botës, duke punuar në frymën e këtyre, sjellin vlera të reja. Dhe ne me këtë frymë, domethënë, punojmë duke zgjedhur dhe përzgjedhur vlerat e kombeve që janë pak a shumë në këtë frymë, në frymën e paqes. Dhe gjithë tash, me thënë drejtën, janë vlerësuar lart figurat që ne kemi sjell, libri fjalëvin që ne kemi botuar, misionar të paqes, janë misionarët e parë të paqes Ballkanit, është vlerësuar lart nga organizmat e atona analoge, si në OKB, si në Shtetet Bashkuara dhe në Komunitetin Evropian. Pra, ne jemi munduar të përzgjedhim ato vlera jashtë kritereve politike, vlera që sjellin vetëm ura lidhse për paqen dhe zhvillimin në botë. Sa ndihmon kjo në integrimin ton evropian dhe më tej? Shiko, në momentin që bota njihet me të tilla vlera, i kthen syt nga ai vend. Mund t'ju them vetëm një rast. Pas janarit të 2011-ës, ku ndodhën trazirat në Shqipëri, vëmendja e botës sikur largua nga Shqipëria. Atë periudhë ne punuam shumë dhe vetëm në fund të vitit mundëm të sillim një nga figurat më të shquara që punoi për paqe, doktor Madhu Krishanin. Dhe kur e pa realitetin shqiptar me sytë vet, kur u takua me njerëzit shqiptar në vatrat e tyre, atëherë kryuan krejt mendim tjetër, që Shqipëria nuk është ajo që paraqet në televizionet botërore, ku luftohet në mes të kryeqytetit, por është një vend që nuk prodhon dhunë, është një vend që prodhon paqe dhe duke u takuar. Dhe shpesh janë viktime rrethanave politike. Pikërisht, vende të tilla, vende të vëzhgjuara përgjithsisht janë viktima të rrethanave politike. Kështu ndodhi edhe me Shqipërinë. Dhe ne e rikthyem vëmendjen nga Shqipëria nëpërmjet figurave tona. Pra, i servirë në botës figura që punojnë për paqe, figura të barazvleshme me figurat që ka bota si model. Dhe ne sot me dhe figurat të tjera, fjala vjen, kemi sjellë një nga figurat e katolicizmit, është, ka qenë ambasador i Maltës në Shtetet e Bashkuara dhe në disa vende tjera, është dhe kryetarja grupimit ambasadorëve katolik, me një organizëm tejet prestigjioz në Shtetet e Bashkuara, ambasadori William Wies. Edhe ky plus me një grup nga Departamenti i Shtetit, i ftuar nga ne, ka bërë një vlerësim të punës sonë dhe të punës Shqipërisë dhe të vendeve të Ballkanit, dhe me raportet e tyre kanë deklaruar se nuk janë vende që prodhojnë vetëm probleme, nuk janë vende që prodhojnë dhunë, por janë vende që sjellin paqe. Pra, si të thuash, në këto vite ne kemi evidentuar figura vërtet brillante, figura vërtet që punojnë për paqe, jo vetëm në Ballkan, por që sillin vlera edhe për botën. Disa nga aktivitetet janë 5 ditë punë e palodhshme, kanë përshtypjen dhe shumë fisnike, kështu që do jetë kurorëzuar dhe me aktivitete mjaft interesante. Ne jemi munduar që të mos ngjelemi vetëm në kuadrin e Ballkanit. Kemi punuar shumë me Italinë, kemi punuar me Gjermaninë dhe veçanërisht me Hungarinë. Kemi zgjedhur Hungarinë si model të marrëdhënieve të dikushme shqiptaro-hungareze. Përmenda Hungarinë, jo pa qëllim, është një nga vendet më të zhvilluara në Europë. Dhe ne mund të themi e pushtuam me paqe Hungarinë. Të pushtoj një mision nga Ballkani, nga Shqipëria, një vend kaq të madh me dashamirësi dhe me veprimtari për paqen dhe kulturën, do të thotë shumë. Hungarezët duar trokitën për këtë mision. Hungarezët na ofruan figurat, shquara, të vetat, si bashkëpunëtorë të këtij misioni. Kemi parasysh, Hungaria është i vetmi vend që kundërshtoi Bashkimin Sovjetik dhe nxori një figurë të madhe si ish presidenti i asaj kohe, Imre Nagy. Pra është një vend që ka sjell vlera
demokratike, për paqen. Pra, atëherë do të thotë që ne jemi si komb, jemi të barazhshëm me kombin hungarez. Me perandorinë e madhe, me rrinjt e thella Austro-Hungaria. Pra, vlerat të botës parafrohen, përqasen dhe dalin të barazhshme ose bëhen një me të tilla. Me për vlerat e paqes në botë. Vlerat e paqes në botë. Më pëlqen dhe si term. Zhvillim dhe prosperitet, apo jo? Paqe, kulturë, të gjitha bashk për të shkuar tek njerëzoria, tek ajo çka të gjithë ne mundohemi dita ditës të përngjajmë të mirës, apo jo? Kështu që sa e vështirë është ky rrugtim për të arritur tek kjo figurë dhe për ta bërë të dukshme dhe për ta njohur kështu nga Shqipëria në Ballkan, nga Ballkani më tej në botë etj etj dhe për të marrë pse jo dhe të tjerat experience nga ne. Është shumë rrugë e vështirë. Megjithatë, ne kemi vërtet risi, ne kemi vërtet vlera të rralla që e bëjmë botën të kthejë syt nga ne. Konkretisht mund ta lidhim edhe me ardhin e papës para pak ditësh në Shqipëri, bota i riktheu syt nga Shqipëria. Do të thotë që ne ofrojmë vlera, jemi vetëm i vend në Ballkan ose në Europë që nuk kemi pushtuar asnjëherë, nuk kemi sjell asnjëherë si pushtues, po kemi dhënë paqe, edhe pushtuesve u kemi ofruar paqe. Jemi vetëm i vend që duhet të shifemi me syt nga bota siç është parë figura e Gandhit. Juve e dini vetë, në kohën e luftës së dytë botërore fjala vjen pushtuesit italian që u shndruan në një moment të mundur, hynë dhe u mbrojtën nga shqiptarët, familjet shqiptare. E ne jemi vendi që mbrojtëm hebrejt kur Gjermania i godiste. Jemi vend që megjithëse na kanë rrudhur duke na gllabëruar shpeshherë fqinjit, ne përsëri u kemi ofruar atyre dorën e paqes. Pra kjo është vlerë. Bota e shikon që këtu në këtë vend ka vlera të mëdha dhe ne u ofrojmë këto vlera. U japim konkretisht nëpërmjet modeleve të misionarëve për paqen që nderojnë kombin e tyre, po nderojnë edhe vlerat e paqes në botë. Pyetjet janë drejt për drejt. Gjithë ky mision në gjithë këtë rrugtim jeni vetëm apo keni edhe mbështetjen e instancave shtetërore? Ne përgjithsisht kemi punuar jashtëzakonisht mirë me instancat shtetërore shqiptare. Kemi pasur bashkëpunim me disa nga ministrit, por bashkëpunimin më të shkëlqyer kemi pasur me struktura policore. Bashkëpunim të shkëlqyer edhe me drejtuesit e rinj të policisë, duke filluar me Artan Didin dhe me figura të tjera të policisë. Pse? Sepse duke ardhur shpesh figura të rangut të lartë në Shqipëri, policia shqiptare ka detyrën të shoqërojë bashkë me ne. Dhe ata kanë kryer në mënyrë perfekte këtë detyrë që kanë marrë vlerësime. Bile, shpesh herë këto personalitetet janë ndaluar në rrugë dhe kanë bërë edhe foto me patrullat policore tonat për respektin e kësaj mikpritje të strukturave tona policore. Mirë. Po prodhon realiteti shqiptar sot e kësaj dite figura kaq të lakmueshme dhe kaq përfaqësuese? Po. Mund t'ju them një nga të laururit tan të fundit, është një biznesmen nga Durrësi, Selim Istrefi. Është biznesmen në fushën e bujqësisë. Biznesmenët në fushën e bujqësisë janë njerëzit më të respektuar, sepse nuk kanë marrë kur pjesë në tenderat shtetërore. Çdo gjë e kanë krijuar me djeshën e tyre. Pra, të punosh sot dhe në këtë vend kaq të trazuar dhe kaq me probleme dhe të sigurosh fitime në fushën e bujqësisë është diçka e madhe. Ai jo vetëm siguron fitime për veten, por ka ndihmuar jashtëzakonisht edhe shtresat në nevojë. Ka botuar me sponsorizimet e veta disa libra të autorëve të ndryshëm. Ka sponsorizuar disa nga këto institucionet e jetimve e të tjera në Durrës. Dhe nuk është vetëm një biznesmen tashmë i Durrësit, por është një biznesmen me vlera që është i lidhur me disa organizma ndërkombëtare, qoftë të fushën e biznesit, qoftë edhe të strukturave të tjera të paqes. Pra është një nga figurat më të vlerësuara. Gati i panjohur, një kuksian i ardhur nga Kuksi në Durrës, por që ka zënë një vend të madh në biznesin shqiptar. Është një nga biznesmen më të respektuar për mua dhe e meriton që të jetë misionar paqe. Mendoj që edhe ju mund të shkoni të bënë një emision, është njëri vërtet i respektuar. Më vjen kaq mirë dhe të falenderoj pa mas për këtë intervistë, duke të uruar shumë punë të mbarë dhe suksese në vazhdimësi. Faleminderit dhe ju jeni gjithmonë të mirëpritur në veprimtaritë tona që në të ardhmen
do të jenë shumëta. Konkretisht ne jemi duke punuar për të vendosur bustin e ambasadorit Holbrook në Kosovë. Do të inaugurohet këto ditë, se është gati. Kemi idenë për ta vendosur edhe në Shqipëri, po punohet për ta vendosur në Fier, sepse është kërkesë e komunitetit Kosovës. Dhe ajo që po bëjmë diçka e re, është botimi që po përgatisim për brezin e misionarëve të paqes në Ballkan. Pra librin e artë të misionarëve të paqes të Ballkanit. Urim edhe një herë, suksese. Faleminderit. Miqtë mi, ne ju përshëndesim, duke shpresuar shumë që secili prej ne shqiptarëve të ndihet krenar për çka është dhe për çka na përfaqëson, dhe pse jo, të kemi sa më shumë figura të reja të cilat meritojnë të përfaqësohen në këtë mision diplomatik të paqes, prosperitetit dhe vlerave kulturore dhe shpirtërore.